Pas jetimet zbuluan tre IP-t e faqeve online me të cilat hakerat iranian publikojnë të dhëna sekretet e siguruara përmes sulmeve kibernetike në faqe zyrtare të qeverisë dhe ministrisë së brëndshme, prokuroria kërkon sekuestrimin e tyre në Hong Kong, Britaninë e Madhe dhe Rusi. Bëhet fjalë për bllokimin e IP-ve të profilit në rrjetin social Telegram me emërtimin Justice Homeland 1 London, Homeland Justice Hong Kong dhe në profilin e rrjetit social Telegram me emërtimin Justice Homeland 1 në Rusi. Gjykata e shkallës së parë Tiranë vendosi pro prokurorisë dhe zbatimit të vendimit që bëhet përmes kërkesës dhe për ndihmë juridike nga organet ligjzbatuese të Britanisë së Madhe, Kinës dhe Federatës Ruse. Gjatë hetimeve doli se publikimet janë kryer në të njëjtën tipologji dhe sulmi kibernetik ka ardhur nga i njëjti burim, çka do të thotë se po hetohen në një çështje të vetme. Në sistemet ku ka ndodhur sulmi është evidentuar një profil në dy rrjete sociale të ndryshme jashtë Shqipërisë që i përkisë autorëve ose bashkëpunëtorëve. Por edhe pasi u arrit mbyllja e këtij profili, autorët e sulmit kibernetik hapën një faqe tjetër e cila u përdor për të shpëndar mesazhe të ndryshme në lidhje me sulmin e kryer apo publikimin e të dhënave të vjedhura si në rastin e ditëve të fundit, dokumente të policisë që më pas kaluan edhe përmes Telegram. Hakerat iranian pretendojnë se së fundmi kanë arritur të marrin të dhëna edhe nga sistemi DeepSea i policisë shqiptare. Në njoftimin në platformën e komunikimit Telegram, ata thonë është hapur kutia e Pandorës. Qeveritë arrogante vazhdojnë dëshpërimisht të mohojnë të vërtetën. Formati DeepSea përfshin çdo informacion të mundshëm për çdo person me një të kaluar kriminale.